Shoqata e kulturore humanitare Jeta në Grenhen të Zvicrës në kanton të Solothurnit organizon manifestim të madh islam. Në këtë manifestim marrin pjesë Dr. Zekeria Bajrami, Dr. Shefqet Krasniqi, Magjistër Ferit Piku, këngëtari i njohur botëror i Ilahive Mesut Kurtish, Hafëzlerët Sabatin dhe Gjemail Nohiu, Nosret Kurtishi, Mensur Kadriu, Ahmed dhe Afif Osmani, Fidaim Aliu, si dhe shumë hoxhallar nga diaspora. Sponsor medial të këtij manifestimi janë Radio Islami në Zvicër, Radio Jehona Kumanov dhe Alba Radio në Zürich të Zvicrës. Manifestimi mbahet në datën 21 janar 2012, ditë shtunë, me fillim në orën 18:30 minuta, në sallën Luxori që gjendet në adresën Mainstrasse 6 në Grenhen të Zvicrës. Hyrja kushton 20 franga zvicerane, ndërsa për fëmijët në moshën 12 vjeçare, hyrja kushton 15 franga zvicerane. Për rezervime, telefoni 0041 76 740 7307. Ejani në këtë manifestim të madh islam.